Shaib Kamberi, deputeti shqiptar në kuvendin e Serbisë, ka deklaruar se shqiptarët në Luginën e Preshevës janë duke përjetuar një gjendje të rënduar sociale. Sipas Kamberit, rrethimi i Luginës së Preshevës me forca speciale ka larguar investitorët duke sjellë vështirësi ekonomike për komunitetin shqiptar. Duke mbajtur forcat e jashtëzakonshme speciale aty dhe duke dëshmuar një gjendje të pashpallur të jashtëzakonshme. Kjo si rrezik potencial largon investitorët. Për shkak të mungesës së sigurisë, diaspora jone, e cila është një element mjaft i fuqishëm, nuk ka besim dhe nuk ka siguri për të investuar aty, prandaj problemi ekonomik bashkë me problemet e shumta politike janë ato që po ndikojnë në shpërnguljen dhe shpopullimin e Luginës. Vështirësi janë duke hasur edhe studentët shqiptarë që prej 13 vitesh nuk unjen diplomat e universitetit. Sipas Kamberit, Serbia është duke vepruar me dy standarde. Do të kisha thënë se ka dy standarde në vetë qasjen e Republikës Serbisë dhe presidentit Vučić në këtë proces. Presidenti Vučić personalisht luan në rolin e paqëpërësit balkanik, duke tentuar të lidhë marrëveshje bilaterale, trilaterale apo multilaterale për të qenë lideri i Ballkanit në ndërtimin e paqes. Në anën tjetër, përmes eksponentëve të tij në Beograd, ministrave të caktuar, veçanërisht ministrit të policisë që është një antishqiptar i dëshmuar, një fashist faktikisht, ai nis projektin e botës serbe. Dhe duke pasur parasysh fakti se nga kush vjen kjo ide, ajo flet për një botë në të cilën nuk do të ketë vend për tjerët. Prandaj këto dy projekte, bota serbe dhe Ballkani i hapur, janë në kundërshtim njëri me tjetrin. Për deputetin shqiptar, roli i Shqipërisë do të ishte thelbësor për përmirësimin e gjendjes dhe faktorizimin e shqiptarëve që jetojnë në Luginën e Preshevës. Ne kemi kërkuar në vazhdimësi që në agjendën zyrtare të Shqipërisë, por edhe të Kosovës, të jetë Lugina e Preshevës në kuadër të një programi shtetëror, jo programi partiak, programi shtetëror i cili do të qaset në mënyrë serioze gjitha këtyre problematikave për të ndalur sfarish popullimin e shqiptarëve dhe duke përdorur këto mekanizma të bashkëpunimit rajonal, balkanik, të ndikohet në avancimin e pozitës së shqiptarëve. Do të jetë paradoksale të kemi një miqësi mes Serbisë dhe Shqipërisë dhe që kjo miqësi mos reflektojë pozitivisht në të drejtat e shqiptarëve, prandaj po presim.